Urtësia. Në një shoqëri ku nuk mbretërojnë vlerat e Kuranit, ka njerëz të cilët janë të vrazhtë, të ashpër, të pasjellshëm, mendje shkurtër dhe mos respektues. Besimtarët i shmangen me kujdes këtyre zakoneve dhe sjelljeve, ata kanë një cilësi të karakterit e cila është e paqortueshme, e sjellshme, e ndjeshme dhe e urtë. Këto janë gjithashtu cilësi të dërguarve të Allahut. Në Kuran, na tregohet për mënyrën e mpret të të menduarit të Musait, paqja qoftë mbi të. Kur arriti tek pusi i Medjenit, ndeshi rreth tij shumë njerëz që u jepnin ujë kafshëve. Përveç tyre, ai vuri re dy vasha që po mbanin kafshët e veta. Ai tha: "Si e keni hallin ju?" Ato than: "Ne nuk u japim ujë pa u larguar barinjt. Baba ju në shumë plak." Kështu Musai u dha ujë kafshëve të tyre, e pastaj u kthye te një hije dhe tha: "Zoti im, çfarëdo që të më japësh, unë jam nevojtar." Sure Kasas, 23-24. Duke qenë njëri i ndjeshëm, Musai, paqja qoftë mbi të, me njëherë vuri re se gratë që takoi kishin nevojë për ndihmë dhe i ndihmoi ato pa humbur kohë. Ky tipar i Musait, paqja qoftë mbi të, lavdërohet në Kur'an dhe njerëzit me besim e marrin atë si shembull në jetën e përditshme. Kur shohin dikë i cili ndodhet në një gjendje të vështirë apo të shqetësuar, me njëherë përpiqen për t'i ardhur në ndihmë. Përveç kësaj, ata përpiqen të krijojnë një atmosferë të lumtur dhe të këndshme. Ata sillen me fisnikëri që t'i bëjnë të tjerë të kënaqur. Të sillesh në mënyrë të tillë, që të mos i bësh njerëzit të ndihen keq, është i parë urtësia. Një njeri në shtëpi i cili i mban orendit dhe dhomat e përbashkëta me rregull dhe pastërti, nuk flet me zë të lartë, apo nuk shikon televizorin me zërin në kupë të qiellit, që vëren nëse i afërmi me cilin dëshiron të flasë është i lirë, apo jo për të folur në atë çast, dhe nuk pengon dikë, i cili nxiton duke u përpjekur të bëjë diçka, është një shembull urtësie që shpesh e hasim në jetën e përditshme. Një tregues tjetër i rëndësishëm i urtësisë është dhënia përparësie të tjerëve para vetes. Në një bisedë mes dy njerëzve, për një temë rreth së cilës të dy kanë dituri, dhe njëri prej tyre ia le radhën tjetrit për të folur, apo dikush i cili ndan me tjetrin dhe ka fshatën e gojës, janë shembuj të kësaj natyre. Përveç kësaj, lëshimi i vendit në autobus për dikë që ka nevojë, apo lejimi i dikujt tjetër për të dalë para jush tek banaku për të paguar pasi keni bërë pazarin, janë mënyra me anë të cilave njerëzit mund të afrohen dhe të vendosin marrëdhënie të mira. Njerëzit të cilët janë të urtë kundrejt të tjerëve hedhin themele për marrëdhënie të shëndosha, të mbështetura mbi dashuri e respekt. Po ashtu, ata shkojnë mirë me fëmijët e tyre dhe kënaqen sa herë që e shohin njëri tjetrin. Ndryshe ndodh në një ambient ku secili përpiqet vetëm për epërsinë dhe përfitimin e tij. Shoqëria e vërtetë nuk mund të lulëzojë në të. Bisedat e këqija dhe sjellja me dy fytyra e pengojnë shoqërinë të formohet. Biseda e zbrazët dhe talljet krijojnë një atmosferë të tensionuar, ku asnjëri nuk do të dëshironte të ndodhej. Në të tilla vende, emri i Allahut nuk përmendet fare. Mikpritja. Kurani na tregon si të bëhemi mikpritës në vargjet ku përshkruhet kujdesi i Ibrahimit për mysafirët e tij. A e ke dëgjuar historinë e mysafirëve të nderuar të Ibrahimit? Ata hynë tek ai e i thanë: "Paqe." E ai u tha: "Paqe o njerëz të panjohur." E pa u vënë re, ai shkoi tek njerëzit e shtëpisë dhe solli një viç të majmë. Pastaj u afroi atyre e u tha: "A nuk po hani?" Sure Dharjat, 24-27. Besimtarët të cilët e marrin si shembull mikpritjen e Ibrahimit, i përshëndesin me gëzim miqtë dhe me një mirëseardhje të ngrohtë dhe i bëjnë ata të ndihen mirë duke shfaqur respekt dhe dashuri. Më pas, atyre u vjen në mendje se për çfarë mund të kenë nevojë miqtë e tyre dhe u aplotsojnë atë papritur që mysafirët ta përmendin. Por më tepër, ata përpiqen t'i servirin këto gjëra pa vonesë, sepse është traditë e muslimanëve bazuar në shembullin e të dërguarit, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, ku mikut
i serviret ushqimi më i mirë që ndodhet në shtëpi. Disa njerëz nuk u hapin derën miqve kur vinë, edhe pse i njohin mirë. I presin ata sa për forcë zakoni, apo për ndonjë interes që mund të kenë. Sjellja e tyre ndryshon sipas pozitës së mikut. Nëse presin për mik një të varfër, ata e kalojnë radhën pa ofruar asgjë të veçantë. Nëse miku i tyre është i pasur dhe me ndikim tek të tjerët, ata përpiqen t'i nxjerrin ushqimin më të mirë në shtëpi me shërbimin më të mirë të mundshëm. Kur i zoti i shtëpisë i pret ftohtë miqtë dhe nuk e vret mendjen as pak për ndjenjat e tyre, sigurisht që i bën ata të mos ndihen rehat dhe të rinsin në gjemba. Kjo gjendje bën që secila palë të kërkojë t'i jap fund kësaj historie sa më shpejt. Mikut i vjen keq që ka ardhur dhe të zotit shtëpisë i vjen keq që i ka shërbyer ushqimin dhe e ka humbur kohën me të. Si përfundim, vetëm duke vënë në jetë vargjet e Kuranit dhe duke marrë shembull sjelljen fisnike dhe bujare të dërguarit të fundit, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, dhe të muslimanëve të drejtë deri në ditët e sotme, midis njerëzve mund të lulëzojë vëllazërimi dhe bashkëpunimi, fjala e mirë dhe mikpritja. Paqja dhe respekti i ndërsjellë. Kur besimtarët takohen gjatë ditës, përshëndeten me përshëndetjen më të mirë dhe më të përzemërt, selam aleikum. Me fjalë të tjera, ata i urojnë njëri tjetrit paqe. Duke vepruar kështu, kanë përmbushur fjalën e Allahut. Kur përshëndeteni me një përshëndetje, ktheheni me një të njëjtë ose më të mirë se ajo. Sure Nisa, 86. Në një varg tjetër, Allahu i këshillon besimtarët t'i përshëndesin njerëzit e shtëpisë me përshëndetjen e paqes kur hynë në to. Kur të hyni në shtëpi, të përshëndetni njëri tjetrin me një përshëndetje të mirë e të bukur nga Allahu. Kështu ju e shpjegon Allahu juve shpalljet që të kuptoni. Sure Nur, 61. Kur largohet nga shtëpia, besimtari përshëndet miqësisht fqinjët që takon dhe uron atyre një ditë mbarë dhe paqen e mëshirën e Allahut. Ai përshëndet njerëzit në rrugë pa përjashtim, pret përshëndetjet e tyre dhe u akthen me më të mirë. Kjo sjellje është një nga gjërat me vlera të sjella nga Kurani dhe tradita profetike për marrëdhëniet shoqërore. Duke shqiptuar përshëndetjen e paqes, largohet atmosfera e ftohtë dhe e tendosur midis dy njerëzve të panjohur. Kështu njerëzit afrohen dhe midis tyre krijohet një ambient i ngrohtë, edhe pse ata mund të mos e njohin njëri tjetrin. Në një shoqëri ku mungon besimi, përshëndetja e paqes thuhet sa për forcë zakoni. Disa njerëz përshëndesin vetëm ata prej të cilëve përfitojnë apo shpresojnë se mund të përfitojnë. Ndonjëherë ata nuk u akthejnë përshëndetjen njerëzve, të cilët i trajtojnë si inferior apo me pozitë më të ulët se ata dhe bëjnë gjoja sikur nuk e kanë dëgjuar atë me qëllim për t'i poshtruar. Por ç'është më e keqja? Një sjellje e tillë shikohet si normale në disa rrethe njerëzish.